Piper të zi, gllasë të sojit, një të përzime dhe hudhra të shtypura. Orizin basmati e mbuloni me ujë dhe e leni 30 minuta derisa t'i zbardhen kokërzat. Qepën jeshile e grini, xhenxhefilin ja heqni levoren me lugë edhe e grini në rende, pastaj mishin e kaloni në miell. Orizi është zbardh, i jepni një të zier me ujin tjetër, mishin e fërgoni me vaj të ullirit, sa filloj me u zbut kokërzat, e derni prap që atoj, qaj ujë që i ka mbet me vaj ullirit e me krep, e hapni një vrim për mu zi me avull, mishi është ashtri së bo e artë, prap shtoni vaj, gllas të sojes, sriracha sos, uthull molle, xhenxhefilin e grin, qepën, susam, bën edhe ndonjë spec pikante me shështris për tamon, ujë edhe qe. E preni mishin, orizi është bo krejt kukra kukra, nuk është as pak ngjitëse, mishi është i but, pak brokoli, pak limon, majdanoz, of ho, kjo salsa është e jashtëzakonshme. Fen.